Çifti Big Brother VIP bën plane për fëmijë. Einxhel Shkira dhe Dj Dagz janë një prej çifteve më të përfolura të Big Brother VIP. Mes dyshet duket si gjërat janë në drejtimin e duhur, Einxhel dhe Dagz duken shumë të tërhequr ndaj njëri tjetrit. Tashmë çifti ka nisur të mendojnë se si do të jetë jeta e tyre bashkë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje Dagz ka guxuar ta pyes nëse a do donte një fëmijë me të. Moderatori është përgjigjur se mendon, ndërsa Dagz ka thënë se ka ende gjëra për të shijuar me Einxhel. Kujtojmë se dyshja janë në nominim sonte së bashku me Ilirin dhe pritet që njëri prej tyre të lërë shtëpinë Big Brother VIP. Thank you.